Këto e kemi simbol unë, burri edhe djali. Thash hirës, i kena thonë nëse nuk e bën këto si e jona. Oha. Kur. Pse? Drejt me tregu, Dy botë të ndryshme në qëtë i aspekt. kam të shtëpis kogja fetar, jam edhe vet. A po më do këta tha live jo, që s'do me bo. O, është qefi sojna, që do. A e pranoni tani pa Po, qato? po. Unë e përmena edhe në fillim të intervistës tatuazhet e tua, apo na tregon pak për to. Pak kalu me një temë tjetër, mos të ndroj temën kështu një herë. O Normal dëshon ti kaloj kam Linën të hira, se s'mundesh me na i kallëzu ashtu. Gërshon profesionin, këto emrat e dy fëmijëve, Linën, Opa, po ti një me pedojshe. E du shumë. Mom of boys, nën e dy djemve. Këto e kemi simbol unë, burri edhe djali. Thash hirës, i kena thonë nëse nuk e bën këto si e jona. Oha, ta pas ka qitë kusht. Shaja horoskopit, nuk është, ka figurat ndryshme, emrat e prindve i kam. Sa tatuazhe i ki krejt? U, A i ke numru në herë? 15 në shto. 15, okej, a i ki just e veç në përdor, a ki dhe në pjesë tjetër Kam të që dorën, infinitin edhe një zinxhir të komës. Okej, super. Po më intereson pak komentet rreth tyre që ka pasur na, normal nuk jena mësu nashta. Komendu me po. që kanë më më paragjyku, po ju. Bobi, që ka jam, okej, mirë, se të shkon se je artiste, e thojve, të shkon, nona, mobre që ka jam, se gjëna. Po të thonë atë se s'lan hoxha, që është ajo thënia. Djali vogël, sa herë shkoj te nona ja bën nom, e ka shtu edhe një haram qika jote, veç po shkon të mush haram. A ki me bu hala, do vazhdo me bu hala? Jo, nuk mendoj mu me bu, se di. Një Po herë jo, e tani nuk e di. Ty për veti të pëlqen, po sa kështë dosh me pas edhe hira nashta. Se ti si artiste, besoj që të pëlqen me pas. Po, jo, mu nuk më pengon hira, bile kom qef me bu, kur shkojna mi bu dy atë bashkë. A do me bu qëto ta pas kanë qitë kusht? Po Kjo është shumë temë. A ti lon ty mami edhe babi yt tash? Kur. Pse? Drejt me tregu, Dy botë të ndryshme në qëtë i aspekt. kam të shtëpis kogja fetar, jam edhe vet. Shumë më pëlqejnë, me apo dikujt, po edhe me bo vet, edhe mos me konë gjëna, se di a kisha mujt me bo, veç për faktin që tutna që i kisha ro pishmën. O, po tash Edhe- ekziston mundësia me hik. Po apet, Metet shaja. po. Po a e ke provu me hikna një? Jo, veç sa i kum pa tjera. Ah, okej. E tani veç për që ata isha tut me bo, edhe mos me konë gjëna, se di, thëm me po të njëjtin sen non stop dikon, veç menoj që mu kish bo bajat i kisha ro pishmën, veç që ajo, kështu më pëlqejnë shumë, që shembull bonus i shkojnë shumë. E te unë është e kundërta, se unë asnjëherë s'më bjen mi po, zakonisht të punu, shoh veç Harroj. dure dhe gishta. Kështu që u merr malli ka njëherë nalna dhe i këqyri, thon, kur s'po mu i mi shiu. Po në vazhdona po më do këta tha live jo, që s'do me bo. O, është qefi sojna, që do. A e pranoni tani pa qato? Po. Këto dhe si ajgare kena pas. Mirë, që qaj e kem krejt, nëse se bën si e jona. Okej, kështu që më besoj që në një të ardhme të afërt kanë me të bind me bo. Se di, gjithi thët burre, nanës tam ja bën, po kjo vetllat i ka bo, kjo kështu ashtu punën me vetlla, gjyna e ka, le te bën. Nanës tam veç jashtë ashtu që me thonë nxekra, dyshe ngucë edhe ma A, shumë. Nuk do me bo edhe u kry, bësh ka dush ta jo. A që bobin nuk e kam që shumë, e den ma ndalon, po çka dush, ti e den, Okej. s'ma prish ashtu.